është 15 vjeç, por nuk ka shkuar as një ditë në shkollë. Veluli thotë që siguron jetën duke shitur fazoleta. Megjithëse i mitur, ata gjen orëve të vona në rrugët apo barët të qytetit të Durrësit. Belul. Sa vjeç? 15. Me çfarë merresh? Me fazoleta. Çfarë lidhje ke me shkollën? Ke bërë ndonjë vit shkollë? Ke bërë? S'kam bërë fare. Pse nuk e ke pasur qet? Po. Po familja ku është? Shtëpi. Si e kalon ditën tënde në tregun? Mirë. Po ku shkon, çfarë bën? Në televizion. Kam shef. Po hum çurrë gjithmonë. Deri në cilën orë? Deri në 2. Në cilën lagje ke shkim ti? Tu. Mami, babi punon? Babi po. Mami jo? Jo. Po, ti ndihmon dot? Po. Sa kam mundësi. Si për shumë? Pun, me fërsëleta. Po. Sa për shumë të ti të shita? 5 cop, 1 cop, 2 cop. Sa të marrë njërësit? Nuk i pëlqen të ndjek shkollën dhe nuk ka asnjë pengesë të bëj jetën e një të rrituri. Beluli nuk është i mitur i vetëm në Durrës, jashtë vëmendjes së institucioneve apo shoqatave që veprojnë në qytetin bregdetar. Numri të miturve që nuk frekuentojnë shkollën është rritur ndjeshëm vitet e fundit, por institucionet që operojnë në qytetin bregdetar nuk janë në gjendje të përcaktojnë saktësisht numrin e tyre që nuk shkojnë në shkollë, por i gjenë në rrugë. Në përgjithësi, ata i përkasin komunitetit rom. Pavarësisht fondeve të shumta dhe projekteve që vijnë në zbatim, shoqatat që kanë në fokus fëmijët janë të pafuqishme të ofrojnë rezultate konkrete. Ndërsa mungesa e strukturës lëvizje në qytet, që do të shërbente për ta monitoruar situatën, bën që ky fenomen të thellohet në Durrës dhe më gjërë.